Ndjenja është sekreti, nga Neville Goddard. Parathënie. Ky libër ka të bëjë me artin e realizimit të dëshirës suaj. Ai ju jep një përshkrim të mekanizmit të përdorur në prodhimin e botës së dukshme. Është një libër i vogël, por jo i dobët. Ka një thesar në të, një rrugë e përcaktuar qartë drejt realizimit të ëndrave tuaja. Nëse do të ishte e mundur t'i jepej bindja një tjetri me anë të argumenteve të arsyetuara dhe shembujve të detajuar, ky libër do të ishte shumë fishi i madhësisë së tij. Megjithatë, shumë rrallë është e mundur të bëhet një gjë e tillë me anë të deklaratave ose argumenteve të shkruara, pasi përgjykimin e pezulluar gjithmonë duket e besueshme të thuhet se autori ishte i pandershëm ose i mashtruar dhe, përjedhoi, provat e tij ishin të ndotura. Rjedhimisht, unë i kam mequr qëllimisht të gjitha argumentet dhe dëshmitë dhe thjesht ju i doj lexuesin më ndjapur që të praktikoj ligjin e ndërgjegjes, siç zbulohet në këtë libër. Suksesi personal do të jetë shumë më bindës se të gjithë librat që më do shkruajnë për këtë temë. Neville Goddard. Kapitulli i parë. Ligji dhe funksionimi i saj. Bota dhe gjithçka brenda saj është vedia e njeriut objektivisht e kushtëzuar. Vedia është shkaku dhe substanca e gjithë botës. Pra, duhet i drejtohemi vedijes nëse do të zbulonim sekretin e krijimit. Njoja e ligjit të ndërgjegjes dhe mënyra e funksionimit të këtij ligji do t'ju mundësojë të përmbushni gjithçka që dëshironi në jetë. Të armatosur me një njohuri pune të këtij ligji, ju mund të ndërtoni dhe mbani një botë ideale. Vedia është realiteti i vetëm, jo figurativ, por real. Ky realitet, për hir të qartësisë, mund të krahasohet me një rrymë që ndahet në dy pjesë, në atë koshiente dhe subkoshiente. Për të zbatuar në mënyrë inteligjente ligjin e vedijes, është e nevojshme të kuptohet marrëdhënia midis asaj koshiente dhe subkoshiente. Koshientja është personale dhe selektive, ndërsa subkoshienca është jo personale dhe jo selektive. Koshienca është sfera e efektit, subkoshienca është sfera e shkakut. Këto dy aspekte janë ndarja e ndërgjegjes mashkullore dhe asaj femërore. Koshienca është mashkull, subkoshienca femër. Vedia gjeneron ide dhe impresionon këto ide në subkoshiencë. Subkoshienca i merr këto ide dhe u jep atyre formë dhe shprehje. Me anë të këtij ligji, fillimisht konceptimi një ideje dhe më pas impresionimi i idesë së konceptuar në subkoshiencë, të gjitha gjërat evoluojnë jashtë vedijes dhe pa këtë sekuencë nuk bëhet asgjë që mund të bëhet. Vedia impresionon subkoshiencës, ndërsa subkoshienca shpreh gjithçka që ngulitet në të. Subkoshienca nuk lind apo krijon ide, por pranon si të vërteta ato që mendja e vetëdijshme i ndjen si të vërteta dhe, në një mënyrë të njohur vetëm për veten, i objektivizon idetë e pranuara. Prandaj, përmes fuqisë së tij për të imagjinuar dhe ndjerë dhe lirinë e tij për të zgjedhur idenë që do të argëtojë, njeriu ka kontroll mbi krijimin. Kontrolli i subkoshiencës arrihet përmes kontrollit të ideve dhe ndjenjave të tua. Mekanizmi i krijimit fshihet në thellësinë e subkoshiencës, aspektit femëror apo të asaj të quajtur barku i krijimit. Subkoshienca te kalon arsyen dhe është e pavarur nga induksioni. Ajo sot diton një ndjenjë si një fakt që ekziston brenda vetes dhe mbi këtë supozim vazhdon ta shprehë atë. Procesi krijues fillon me një ide dhe cikli i saj ecën si një ndjenjë dhe përfundon në një bullnet për të vepruar. Idet impresionohen në subkoshiencën përmes mediumit të ndjenjës. Asnjë ide nuk mund të ngulitet në subkoshiencë derisa të ndihet. Por sapo të ndihet, qoftë e mirë kjo, e keqe apo indiferente, duhet të shprehet. Ndjenja është mjeti i vetëm përmes të cilës idet përcillen në subkoshiencë. Prandaj, njeriu që nuk kontrollon ndjenjën e tij, lehtë mund të lërë përshtypje subkoshiente në gjendje të padëshirueshme.
Me kontrol të ndjenjes nuk nënkuptohet kufizimi ose shtypja e ndjenjes suaj, por më tepër disiplinimi i vetes për të imaginuar dhe argëtuar vetëm një ndjenjë të tillë që kontribon në lumturinë tuaj. Kontrolli i ndjenjave tuaj është gjithçka e rëndësishme për një jetë të plotë dhe të lumtur. Asnjëherë mos ushqeni një ndjenjë të padëshirueshme, as mos mendoni me simpati për gabimet në çfarëdo lloj forme. Mos u ndalni në papërsosmërinë e vetes ose të tjerëve. Të bësh këtë do të thotë ti bësh përshtypje subkonsciencës tënde me këto kufizime. Ajo që nuk dëshironi t'ju bëhet, mos mendoni se ju është bërë juve apo një tjetri. Ky është i gjithë ligji i një jete të plotë dhe të lumtur. Gjithçka tjetër është vetëm një koment. Çdo ndjenjë bën një përshtypje në subkonsciencë dhe nëse nuk kundështohet nga një ndjenjë më e fuqishme e një natyre të kundërt, duhet të shprehet. Dominuesi dy ndjenjave është ajo e shprehur. Unë jam i shëndetshëm është një ndjenjë më e fortë se sa unë do të jem i shëndetshëm. Të ndjesh se do të jem do të thotë të rrëfesh se ti nuk je. Unë jam është më e fortë se unë nuk jam. Ajo që ndjen se je, dominon gjithmonë atë që ndjen se do të doje të ishe. Prandaj, për të realizuar, dëshira duhet të ndjehet si një gjendje që është më shumë se sa një gjendje që nuk është. Ndjesia i paraprin manifestimit dhe është themeli mbi të cilin mbështetet i gjithë manifestimi. Keni kujdes nga disponimi dhe ndjenjat tuaja, sepse ekziston një lidhje e pandërprerë midis ndjenjave tuaja dhe botës suaj së dukshme. Trupi juaj është një filtër emocional dhe mban shenjat e pagabueshme të emocioneve tuaja mbizotëruese. Çrregullimet emocionale, veçanërisht emocionet e ndrydhura, janë shkaktarët e të gjitha sëmundjeve. Të ndihesh intensiv për një gabim pa e folur apo shprehur atë, është ndjenjë fillimi i një sëmundjeje, si në trup po ashtu edhe në mjedis. Mos e ushqeni ndjenjën e keqardhjes ose dështimit për zhgënjimin ose shkëputjen nga rezultatet tuaja objektive në sëmundje. Mendoni me ndjenja vetëm për gjendjen që dëshironi të realizoni. Të ndjesh realitetin e shtetit të kërkuar dhe të jetosh e të veprosh si pas asaj bindje, është rruga e të gjitha mbërkullive në dukje. Të gjitha ndryshimet e shprejes ndodhin përmes e ndryshimit të ndjenjës. Ndryshimi i ndjenjës është një ndryshim i fatit. I gjithë krijimi ndodh në fushën e subkonsciencës. Ajo që duhet të fitoni, pra, është një kontroll reflektues i funksionimit të subkonsciencës suaj. Do me thënë kontrolli ideve dhe ndjenjave tuaja. Rasti apo aksidenti nuk është përgjegjës për gjërat që ju ndodhin. As fati i parasaktuar nuk është autori i fatit apo fatkeqësisë suaj. Përshtypjet tuaja subkonsciente përcaktojnë kushtet e botës suaj. Veprat 10:34 dhe Romakët 2:11 thonë: subkonsciencia nuk është selektive, është jo personale dhe nuk respekton persona. Subkonsciencia nuk shqetësohet për të vërtetën ose falsitetin e ndjenjës suaj. Gjithmonë e pranon si të vërtet atë që ti ndjen të jetë e vërtetë. Ndjenja është pëlqimi i subkonsciencës për të vërtetën e asaj që deklarohet të jetë e vërtetë. Për shkak të kësaj cilësie të subkonsciencës nuk ka asgjë të pamundur për njeriu. Çfarëdo që mendja e njeriu mund ta konceptojë dhe ta ndjejë si të vërtetë, subkonsciencia mund dhe duhet ta objektivizojë atë. Ndjenjat tuaja krijojnë modelin nga i cili është krijuar bota juaj. Dhe një ndryshimi ndjenjës është një ndryshimi modelit të saj. Subkonsciencia nuk dështon kur të shprej atë që i është ngulitur në të. Në momenti që merë përshtypje, fillon të përpunoj mënyrat e shprejës të saj. Ajo e pranon ndjenjën e impresionuar në të, do me thënë ndjenjën tuaj si një fakt që ekziston brënda vetës suaj dhe me njëherë fillon të prodhoj në botën e jashme, apo atë objektive, në gjashmërinë e saktë të asaj ndjenje. Subkonsciencia nuk i ndryshon kurrë bindjet e pranuara të njeriut. I nxjerr ato
deri në detaje nëse janë të dobishme apo jo. Për t'i bërë përshtypje subkonsciencës me gjendjen e dëshirueshme, duhet të supozoni ndjenjë që do të ishte juaja po ta kishit realizuar tashmë dëshirën tuaj. Në përsaktimin e objektivit tuaj, ju duhet të shqetësojni vetëm për vetë objektivin. Mënyra të shprehurit ose vështirësitë e përfshira nuk duhet të merren parasysh nga ju. Të mendosh me ndjenjë për çdo gjendje e impresionon atë në subkonsciencë. Prandaj, nëse ndaleni të vështirësitë, pengesat ose vonesat, subkonsciencia, për nga natyra e saj shumë jo selektive, e pranon ndjenjën e vështirësive dhe pengesave si kërkesën tuaj dhe vazhdon t'i prodhoj ato në botën tuaj të jashtme. Subkonsciencia është barku i krijimit. Ajo e merr idenë vetvete përmes ndjenjave të njerëzit. Nuk e ndryshon kurrë idenë e marr, por gjithmonë i jep forma saj. Prandaj subkonsciencia e nxjerr idenë në imazhin dhe ngjashmërinë e ndjenjës së marr. Të ndjesh një gjendje si të pashpresë ose të pamundur është të impresionosh subkonsciencën me idenë e dështimit. Edhe pse subkonsciencia i shërben me besnikëri njerëzit, nuk duhet të konkludohet se lidhja është ajo e një shërbëtori me atë të një zotërie, siç ishte konceptuar në lashtësi. Profetët e lashtë e quanin atë sklav dhe shërbëtor të njerëzit. Shëmpali e personifikoi atë si një grua dhe tha: "Gruaja duhet i nështrohet burrit në çdo gjë." Subkonsciencia i shërben njerëzit dhe me besnikëri u jep formë ndjenjave të tij. Megjithatë, subkonsciencia ka një neveri të veçantë për detyrimin dhe i përgjigjet bindjes më shumë se sa urdhërimit. Për rjedhoj, i ngjan më shumë asaj grua së dashur se sa një shërbëtori. Burri është kreu i gruas, theksuan efisianët. Mund të mos jetë e vërtet për burrin dhe gruan në marrëdhëniet e tyre toksore, por është e vërtet për konsciencën dhe subkonsciencën, ose për aspektet mashkullore dhe femërore të ndërgjegjes. Misteri të cilit Pali u referua kur shkroi: "Ky është misteri i madh, dhe ai që do gruan e tij, do veten e tij, edhe ata të dy do të jenë një mish i vetëm." Është thjesht misteri ndërgjegjes. Vetdia është me të vërtetë një dhe e pandarë, por për hir të krijimit duket se është ndarë në dy. Aspekti i konsciencës, ai objektiv apo maskullor, është me të vërtetë koka dhe dominon aspektin subkonsciencës, ajo subjektive apo femërore. Megjithatë, kjo udhëheqje nuk është ajo e tiranit, por ajo e të dashurit. Pra, duke supozuar ndjenjë që do të ishte juaja po ta kishit tashmë objektivin tuaj, subkonsciencia shtyhet të ndërtojë ngjashmërinë e saktë të supozimit tuaj. Dëshirat tuaja nuk pranohen në subkonsciencë derisa ju të merrni ndjenjën e realitetit të tyre, sepse vetëm përmes ndjenjës pranohet një ide në mënyrë të pandërgjeshme dhe vetëm përmes këtij pranimi subkonsciencia shprehet ndonjëherë. Është më lehtë t'i atribosh ndjenjën tënde ngjarjeve në botë sesa të pranosh se kushtet e botës pasqyrojnë ndjenjën tënde. Megjithatë, është përjetësisht e vërtetë se e brendshmja pasqyron të jashtmen. Si brenda, ashtu edhe jashtë. Si jashtë, po ashtu edhe brenda. Si lartë, po ashtu edhe poshtë. Dhe si poshtë, po ashtu edhe lartë. E thënë nga Hermes Trismegistus, korespondenca e dytë ndër 7 parimeve të tij. Gjoni 3:24 në skriptur thotë: "Njeriu nuk duhet të marrë asgjë që nuk i është dhënë nga qielli." Dhe Luka 17:24 thotë: "Mbretëria e qiellit është brenda jush." Asgjë nuk vjen nga jashtë. Të gjithë gjërat vijnë nga brenda, nga subkonsciencia. Është e pamundur që ju të shihni diçka tjetër përveç përmbajtjes së vetdijes suaj. Bota juaj në çdo detaj është konsciencia juaj e objektivizuar.
Gjendjet objektive dëshmojnë për përshtypjet subkonsciente. Një ndryshim i përshtypjes rezulton në një ndryshim të shprehjes. Subkonsciencia e pranon si të vërtet atë që ti e ndjen si të vërtet, dhe për shkak se krijimi është rezultati përshtypjeve subkonsciente, ju me ndjenjën tuaj përcaktoni krijimin. Ju jeni tashmë ajo që dëshironi të jeni, dhe refuzimi juaj për të besuar këtë është arsyeja e vetme që nuk e shihni atë. Të kërkosh nga jashtë atë që nuk e ndjen se je, është të kërkosh më kot, sepse ne kur nuk gjejmë atë që duam, ne gjejmë vetëm atë që jemi. Me pak fjalë, ju shprehni dhe keni vetëm atë që jeni të vetëdijshëm, se jeni apo zotëroni. Mateu dhe Marku, Luka në skriptur theksojnë: ati që ka, jepet. Mohimi i dëshmive, të shqisave dhe përvetësimi i ndjenjes së dëshirës së përmbushur është rruga drejt realizimit të dëshirës suaj. Zotërimi i vetkontrollit të mendimeve dhe ndjenjave tuaja është arritja juaj më e lartë. Megjithatë, derisa të arrijet vetkontrolli përsosur, në mënyrë që, pavarësisht nga pamja, të ndjeni gjithçka që dëshironi të ndjeni, përdorni gjumin dhe lutjen për t'ju ndihmuar në realizimin e gjendjeve tuaja të dëshiruara. Këto janë dy portat për në subkonsciencën. Kapitulli 2. Gjumi. Gjumi, jeta që zë një të tretë në qëndrimit tonë në tokë, është dera e natyrshme në atë subkonsciente. Pra, është me gjumin që ne jemi të shqetësuar tani. Dy të tretat e ndërgjeshme të jetës sonë në tokë maten me shkallën e vëmendjes që ne i kushtojmë gjumit. Të kuptuarit dhe kënaqësia jonë për atë që duhet të na jap gjumi do të na bëjë që natë pas nate të nisemi drejt tij sikur të kishim një takim me një të dashur. Jobi në skriptur thekson: në një ëndër, në një vegim të natës, kur një gjumë i thellë bie mbi njerëzit, në gjumë i shtratë, a i hap veshët e njerëzve dhe vullos mësimet e tyre. Pra, është në gjumë dhe në lutje, një gjendje ngjashme me gjumin, që njeriu hyn në subkonsciencë për të lënë përshtypjet e tij dhe për të marrë udhëzimet e tij. Në këto gjëndje, konsciencia dhe subkonsciencia bashkohen në mënyrë krijuese. Mashkulli dhe femra bëhen një mish i vetëm. Gjumi është koha kur mendja mashkullore ose e vetëdijshme kthehet nga bota e shqisave për të kërkuar të dashurën ose veten e saj, subkonsciencën. Subkonsciencia, ndryshe nga gruaja e botës që martohet me burrin e saj për ta ndryshuar atë, nuk ka dëshirë të ndryshoj gjendjen e vetëdijshme, atë të zgjuar, por e do atë ashtu siç është dhe e riprodhon me besnikëri ngjashmërinë e saj në botën e jashtme të formës. Kushtet dhe ngjarjet e jetës suaj janë fëmijët tuaj të formuar nga kallëpet e përshtypjeve tuaja subkonsciente në gjumë. Ato janë bërë në imazhin dhe ngjashmërinë e ndjenjës suaj më të brëndshme që mund t'ju zbulojnë vetes. Mateu dhe Luka në skriptur theksojnë: si në qell, po ashtu edhe në tokë. Kështu që si në subkonsciencën, ashtu edhe në tokë. Çfarëdo që keni në vedi ndërsa shkoni për të fjetër, është masa e shprehjes suaj në dy të tretat e zgjuara të jetës suaj në tokë. Asgjë nuk ju ndalon të realizoni objektivin tuaj, përveç dështimit tuaj për të ndjerë se jeni tashmë ai që dëshironi të jeni, ose se tashmë jeni në zotërim të sendit të kërkuar. Subkonsciencia juaj u jep formë dëshirave tuaja vetëm kur e ndjeni se dëshira juaj është përmbushur. Pavedia e gjumit është gjendja normale e subkonsciencës. Por shkak se të gjitha gjërat vijnë nga brenda jush dhe konceptimi juaj për veten përcakton atë që vjen, ju duhet të ndjeni gjithmonë dëshirën e përmbushur përpara se të bini për të fjetur.
Jo kur nuk nxirrni nga thellësia e vetes atë që dëshironi. Pra gjithmonë vizaton atë që je, dhe je ajo që ndjen se je, si dhe ajo që ndihesh si e vërtet për të tjerët. Për të realizuar pra, dëshira duhet të zgjidhet në ndjenjën të qenit, ose të pasurit, ose dëshmitarit të gjendjes së kërkuar. Kjo realizohet duke supozuar ndjenjën e përmbushjes së dëshirës. Ndjenja që vjen si përgjigje ndaj pyetjes si do të ndihesha po të realizoj dëshira im, është ndjenja që duhet të monopolizoj edhe të mos lëvisë vëmendjen tuaj ndërsa pushoni në gjumë. Ju duhet të jeni në vetdijen se jeni ose keni atë që dëshironi të jeni, ose të keni përpara se të bini për të fjetur. Sa po fle, njeriu nuk ka lirinë e zgjedhjes. I gjithë gjumi i tij dominohet nga koncepti i tij i fundit në gjendjen e tij të zgjuar për veten e vet. Prandaj, rrjedh që ai duhet të marrë gjithmonë ndjenjën e arritjes dhe kënaqësisë përpara se të rriqet në gjumë. Psalmi në skriptur 95 të dytat thekson: Ejani para meje me këngë dhe falënderime. Po ashtu Psalm 104-tat thekson: Hyni në portat e ti me falënderim dhe në oborret e ti me lavdërim. Humori juaj para gjumit përcakton gjendjen tuaj të vetdijes kur hyni në praninë së dashurës suaj të përjetshme, subkonsciencës. Ajo ju sheh pikërisht ashtu siç e ndjeni veten se ju jeni. Nëse ndoshta përgatiteni për gjumë, supozoni dhe ruani vetdijen e suksesit duke ndjerë: Unë jam i suksesshëm. Duhet të jeni të suksesshëm. Shtrioni në shpinë me kokën në një nivel me trupin tuaj. Ndjeni ashtu siç do të kishit, nëse do të kishit dëshirën tuaj, dhe relaksoni në heshtje, në pavetdije. Psalmi 121 të katërtat në skriptur thekson: Ai që ruan Izraelin nuk do të dremit dhe nuk do të flej. Megjithatë, Psalmi 127 të dytat thekson: Ai jep dashurisë së tij gjumin. Subkonsciencia nuk fle kurrë. Gjumi është dera përmes të cilës kalon mendja e vetdijshme e zgjuar për të bashkuar në mënyrë krijuese me subkonsciencën. Gjumi fsheh aktin krijues, ndërsa bota objektive e zbulon atë. Në gjumë, njeriu i bën përshtypje subkonscientes me konceptimin e tij për veten e vet. Çfarë përshkrimi më të bukur për këtë romans të konsciencës dhe subkonsciencës ka se sa ajo që thuhet tek kënga e Solomonit në skripturat 3:2 dhe 3:4 që theksojnë: Natën në shtratin tim kërkova atë që do shpirti im. E gjeta atë që shpirti im do, e mbajta dhe nuk e lash të shkoj, derisa e solla në shtëpinë në nësim dhe në dhomën e saj që më ngjiz. Pra, duke u përgatitur për të fjetur, ju e ndjeni veten në gjendjen e dëshirës së përgjigjur edhe më pas e relaksojni në pavetdije. Dëshira juaj e realizuar është ajo që kërkoni. Natën, në shtratin tënd, kërkon ndjenjën e dëshirës së përmbushur që ta marrësh me vete në dhomën e saj që të ka ngjizur. Në gjumë ose në subkonscienten që të ka dhënë formë, që edhe asaj dëshire ti shprehet. Kjo është mënyra për të zbuluar dhe për të sjellë dëshirat tuaja në subkonsciencë. Ndjeni veten në gjendjen e dëshirës së realizuar dhe bini në heshtje për të fjetur. Nat pas nate, ju duhet të supozoni ndjenjën e të qenit, të pasurit dhe të dëshmitarit të asaj që kërkoni të jeni, zotëroni dhe shihni të manifestuar. Asnjëherë mos shkoni për të fjetur duke u ndier të dekurajuar apo të pakënaqur. Asnjëherë mos flini në vetdijen e dështimit. Subkonsciencia juaj, gjendja natyrore së cilës është gjumi, ju sheh ashtu siç e besoni veten se jeni, dhe pavarësisht nëse është e mirë, e keqe kjo apo indiferente, subkonsciencia do të mishërojë besnikërisht besimin tuaj. Ashtu siç ndihesh, i bën përshtypje sa asaj. Dhe ajo, e dashura perfekte, u jep formë këtyre përshtypjeve
dhe i paraqet si fëmijët e të dashurit të saj. Në këngën e Solomonit, në Skriptur 4:7 theksohet: Ti je gjithë e drejtë dashuria ime, nuk ka asnjë njollë në ty. Dhe ky është qëndrimi i mendjes që duhet të përvetësoni përpara se të bini për të fjetur. Shpërfillni pamjen dhe mendoni si gjërat janë ashtu siç dëshironi të jenë. Siç thuhet parafërsisht te Romakët 4:17 në Skriptur: Ai quan gjërat që nuk shihen si të ishin, dhe padukshmja bëhet e dukshme. Të supozosh ndjenjë në kënaqësisë do të thotë të thërasësh në ekzistencë kushte të cilat do të pasqyrojnë kënaqësinë. Shenjat pasojnë, ato nuk paraprin. Dëshmia që je do të ndjek vetdijen që je, nuk do të parapri. Ju jeni një ndrimtar i përjetshëm që ndëron në ëndra jo të përjetshme. Ëndrat tuaja marrin formë ndërsa supozoni ndjenjë në realitetit të tyre. Mos e kufizoni veten në të kaluarën, duke ditur se asgjë nuk është e pamundur për vetdijen. Filloni të imagjinoni gjendjen përtej përvojave të së kaluarës. Çfarëdo që mendja e njerëzit mund të imagjinojë, njeriu mund ta realizojë. Të gjitha gjendjet objektive të dukshme kanë qenë së pari gjendje subjektive të padukshme. Edhe ju i keni quajtur ato të dukshme duke supozuar ndjenjë në realitetit të tyre. Procesi krijues është fillimisht të imagjinosh dhe më pas të besosh gjendjen e imagjinuar. Gjithmonë imagjinoni dhe prisni më të mirën. Bota nuk mund të ndryshoj derisa të ndryshoni konceptin tuaj për të. Mos harroni, si brenda, po ashtu edhe jashtë. Kombet, si dhe njerëzit, janë vetëm ato që ju besoni se janë. Sido që të jetë problemi, ku të jetë, kujdo qoftë ai, nuk keni këtë ndryshoni përveç vetes dhe nuk keni as kundërshtar e as ndihmës për të sill ndryshimin brenda vetes. Ju nuk keni asgjë për të bërë, vetëm të bindeni për të vërtetën e asaj që dëshironi të shihni të manifestuar. Sapo të arrini të bindni veten për realitetin e shtetit të kërkuar, pasojnë rezultatet për të konfirmuar besimin tuaj fiks. Ju kur nuk i sugjeroni tjetrit gjendjen që dëshironi ta shihni atë të shpreh. Në vend të kësaj, ju e bindni veten se ai tashmë është ai që dëshironi të jetë. Realizimi i dëshirës suaj realizohet duke supozuar ndjenjën e përmbushjes së dëshirës. Ju nuk mund të dështoni nëse nuk arrini ta bindni veten për realitetin e dëshirës suaj. Ndryshimi i besimit konfirmohet nga një ndryshim i shprehjes. Çdo natë, ndërsa bini për të fjetur, ndjehuni të kënaqur dhe të panjohur, sepse e dashura juaj subjektive gjithmonë formon botën objektive në imazhin e ngjashmërinë e konceptit tuaj për të, konceptimin e përcaktuar nga ndjenja juaj. Zgjimi 2/3 të jetës suaj në tokë vërteton ose dëshmon për përshtypjet tuaja subkonsciente. Veprimet dhe ngjarjet e ditës janë vetëm efekte dhe nuk janë shkaktar. Vullneti i lirë është vetëm liria e zgjedhjes. Siç theksohet në Skriptur nga Joshua 24:15, zgjidhni sot kujdo t'i shërbeni, do të thotë se është liria juaj për të zgjedhur llojin e gjendjes shpirtërore që merrni. Por shpreha e gjendjes shpirtërore është sekreti i subkonsciencës. Subkonsciencia i merr përshtypjet vetëm përmes ndjenjave të njerëzit dhe në një mënyrë për të njohur vetëm për veten. U jep këtyre përshtypjeve formë dhe shprehje. Veprimet e njerëzit përcaktohen nga përshtypjet e tij subkonsciente. Iluzioni i tij vullnetit të lirë, besimi i tij në lirinë e veprimit, nuk është vetëm ignoranca e shkaqeve që e bëjnë atë të veprojë. Ai e mendon veten të lirë sepse ka harruar lidhjen mes vetes dhe ngjarjes. Njeriu i zgjuar është i detyruar të shprehë përshtypjet e tij subkonsciencës. Nëse në të kaluarën ai i bëri përshtypje vetes në mënyrë të pamatur,
Atëherë, le të filloj të ndryshoj mendimin dhe ndjenjën e ti, sepse vetëm duke e bërë këtë, ai do të ndryshoj botën e ti. Mos u mbisni asnjë mënyrë, asnjë moment në keqardhje, sepse të mendosh mendjenja për gabimet e skaluarës do të thotë të reinfektosh veten. Mateo dhe Luka në skriptur theksojnë: lërinit të vdekurit të varrosin të vdekurit. Pra, hiqni dorë nga pamja jashtme dhe supozoni ndjenjën që do të ishte e juaja, po të ishi tashmë ai që dëshironi të jeni. Ndjenja e një shteti prodhon atë gjendje. Pjesa që luani në skenën botërore përcaktohet nga konceptimi juaj për veten. Duke ndjerë përmbushjen e dëshirës suaj dhe duke pushuar në eshtje në gjumë, ju e vendosni veten në një rol ylli që do të luhet nesër në tokë dhe, në ndërsa jeni në gjumë, ju përsëriteni dhe hudhëzojeni në pjesën e saj. Pranimi qëllimit automatikisht do mjetet e realizimit. Mos bëni asnjë gabim për këtë. Nëse, ndërsa përgatiteni për gjumë, nuk e ndjeni veten me vetëdijen e gjënje e dëshirës së përgjigjur, atëherë do të merrni me veten në dhomën e saj që ju konceptoi shumën totale të reagimeve dhe ndjenjave të ditës së zgjuar. Dhe ndërsa jeni në gjumë, do të hudhëzojni në mënyrën se si ato do të shprehen nesër. Ju do të ngriheni duke besuar se jeni një agent i lirë, duke mos kuptuar se çdo veprim dhe ngjarje e ditës është e përcaktuar nga koncepti juaj për veten ndërsa keni rënë në gjumë. Liria juaj e vetme, pra, është liria juaj e reagimit. Jeni të lirë të zgjidhni se si ndjeni dhe si reagoni ndaj dramës së ditës. Por drama, veprimet, ngjarjet dhe rrethanat e ditës janë përcaktuar tashmë. Nëse nuk përcaktoni me vetdije dhe qëllim qëndrimin e mendjes me të cilin shkoni për të fjetur, ju në mënyrë të pandërgjeshme shkoni për të fjetur në qëndrimin e përbërë të mendjes së përbërë nga të gjitha ndjenjat dhe reagimet e ditës. Çdo reagim bën një përshtypje subkonsciente dhe, nëse nuk kundërshtohet nga një ndjenje kundër dhe më dominuese, është shkaku i veprimit të ardhshëm. Ide të mbështjella me ndjenja janë veprime krijuese. Përdorni të drejtën tuaj hyjnore me mençuri, ndërmjet aftësisë suaj për të menduar dhe ndjer. Ju keni dominim mbi të gjithë krijimin. Ndërsa je zgjuar, je një kopshtar që zgjedh farën për kopshtin tënd. Konceptimi juaj për veten ndërsa bini në gjumë është fara që hidhni në tokën e subkonsciencës. Të biesh në gjumë duke u ndjerë kënaqur dhe i lumtur, detyron që në botën tënd të shfaqen kushte dhe ngjarje që konfirmojnë ato qëndrime mendore. Gjumi është dera për në parajsë. Atë që ju e merrni si ndjenjë, e nxirrni si gjendje, veprim ose objekt në hapësirë. Pra, flini në ndjenjën e dëshirës së përmbushur. Kapitulli 3. Lutja. Lutja, ashtu si dhe gjumi, është gjithashtu një hyrje në subkonsciencë. Mateo 6:6 në skriptur thekson: kur të luteni, hyni në dollapin tuaj dhe kur të mbyllni derën, lutuni Atit tuaj që është në fshehtësi, dhe Ati juaj që është në fshehtësi do t'ju shpërblej haptas. Lutja është një iluzion i gjumit që pakson përshtypjen e botës së jashtme dhe e bën mendjen më pranuese ndaj sugjerimeve nga brenda. Mendja në lutje është në një gjendje relaksi dhe pranueshmërie të ngjashme me ndjenjën e arritur pak para se të biesh për të fjetur. Lutja nuk është aq shumë ajo që kërkon, sesa mënyra se si përgatitesh për pranimin e saj. Marku 11:24 në skriptur thekson: çdo gjë që dëshironi, kur luteni, besoni se i keni marrë ato dhe do t'i keni. Pra, kushti i vetëm që kërkohet është që të besoni se lutjet tuaja tashmë janë realizuar.
Lutja juaj duhet të përgjigjet nëse supozoni ndjenjë që do të ishte e juaja po të kishit tashmë objektivin tuaj. Në momentin që pranoni dëshirën si fakt të kryer, subkonsciencia gjen mjete për realizimin e saj. Për të lutur me sukses atëherë, duhet i dorëzohesh dëshirës, do me thënë të ndjesh dëshirën e përmbushur. Njeriu i disiplinuar në mënyrë të përkryer është gjithmonë në harmoni me dëshirën si një fakt i kryer. Ai e di se vetdia është realiteti i vetëm, se idet dhe ndinjat janë fakte të vetdijes dhe janë po aq reale sa objektet në hapësirë. Prandaj ai kurt nuk ka një ndjenjë që nuk kontribon në lumturinë e tij, sepse ndjenjat janë shkaqet e veprimeve dhe rrethanave të jetës së tij. Nga ana tjetër, njeriu i padisiplinuar e ka të vështirë të besojë atë që mohohet nga shqisat dhe zakonisht pranon ose refuzon vetëm në pamjen e shqisave. Për shkak të kësaj tendence për të mbështetur në dëshmitë e shqisave, është e nevojshme t'i mbyllni ato përpara se të filloni të luteni, përpara se të përpiqeni të ndjeni atë që ato mohojnë. Sa herë që jeni në gjendje shpirtërore, dua por nuk mundem, sa më shumë të përpiqeni, aq më pak jeni në gjendje t'i dorëzojni dëshirës. Ju kur nuk e të rishni atë që dëshironi, por gjithmonë të rishni atë që jeni të vetëdijshëm se jeni. Lutja është arti i supozimit të ndjenjes së të qenurit dhe të pasurit atë që dëshiron. Kur shqisat konfirmojnë mungesën e dëshirës suaj, të gjitha përpjekjet e vetëdijshme për të kundërshtuar këtë sugjerim janë të kota dhe tentojnë të intensifikojnë sugjerimin. Lutja është arti i dorëzimit ndaj dëshirës dhe jo detyrimi i dëshirës. Sa herë që ndjenja juaj është në konflikt me dëshirën tuaj, ndjenja do të jetë ajo fitimtare. Ndjenja mbizotëruese shprehet pa ndryshim. Lutja duhet të jetë pa përpjekje. Në përpjekjen për të rregulluar një qëndrim të mendjes që mohohet nga shqisat, përpjekja është fatale. Për t'ju nënshtruar me sukses dëshirës si një fakt i arritur, duhet të krijoni një gjendje pasive, një lloj përfytyrimi ose reflektimi medituese të ngjashme ndjenjën që i paraprin gjumit. Në një gjendje kaq të relaksuar, mendja largohet nga bota objektive dhe ndjen lehtësisht realitetin në një gjendje subjektive. Është një gjendje në të cilën jeni të vetëdijshëm dhe mjaft të aftë të lëvizni ose hapni sytë, por nuk keni dëshirë ta bëni këtë. Një mënyrë e thjeshtë për të krijuar këtë gjendje pasive është të relaksojeni në një karrige të rrahshme ose në një shtrat. Nëse jeni në shtrat, shtrihuni në shpinë me kokën në një nivel me trupin, mbyllni sytë dhe imagjinoni se jeni të përgjumur. Ndjeheni, unë jam i përgjumur, kaq i përgjumur, kaq shumë i përgjumur. Pas pak, një ndjenjë largët e shoqëruar me një plogështi të përgjithshme dhe humbje të çdo dëshire për të lëvizur të mbështjellë. Ndjeni një pushim të këndshëm, të rehatshëm dhe nuk jeni të prirur për të ndryshuar pozicionin tuaj, megjithëse në rrethana të tjera nuk do të ishit as pak rehat. Kur të arrijet kjo gjendje pasive, imagjinoni se e keni realizuar dëshirën tuaj. Jo si u realizua, por thjesht dëshira e përmbushur. Imagjinoni në formë fotografie atë që dëshironi të arrini në jetë. Atëherë ndjeni veten sikur e keni arritur tashmë atë. Mendimet prodhojnë lëvizje të vogla të folurit, të cilat mund të dëgjohen në gjendje pasive të lutjes, si thënie nga jashtë. Megjithatë, kjo shkallë pasiviteti nuk është thelbësore për realizimin e lutjeve. Gjithçka që është e nevojshme është të krijoni një gjendje pasive dhe të ndjeni përmbushjen e dëshirës. Dhe gjithçka që mund të keni nevojë ose dëshironi është tashmë juaja. Ju nuk keni nevojë për ndihmës që t'ju jap atë. Është e jotja tani. Thirrni dëshirat tuaja në ekzistencë duke imagjinuar dhe ndier përmbushjen e dëshirës suaj. Ndërsa qëllimi pranohet,
ju bëjnë krejtësisht indiferent ndaj dështimit të mundshëm, sepse pranimi i qëllimit do mjetet për këtë qëllim. Kur del nga momenti i lutjes, është sikur t'ju tregohet fundi i lumtur dhe i suksesshëm i një shfaqjeje, megjithse nuk ju treguan se si u arrit ai përfundim. Megjithatë, duke qenë dëshmitar i fundit, pavarësisht nga çdo sekuencë antiklimatike, ju qëndroni të qetë dhe të sigurt, duke ditur se fundi është përcaktuar në mënyrë të përsosur. Kapitulli 4. Ndjenja. Zakaria 4:6 në skriptur thekson: jo me forcë, as me pushtet, por me frymën time, thot Zoti ushtrive. Pra, hyni në frymën e gjendjes së dëshiruar duke supozuar ndjenjë që do të ishte juaj apo të ishi tashmë e që dëshironi të jeni. Ndërsa kapni ndjenjë në shtetit të kërkuar, ju lirojni nga çdo përpjekje për ta bërë atë të tillë, sepse tashmë është kështu. Ekziston një ndjenjë caktuar që lidhet me çdo ide në mendjen e njerëzit. Kapni ndjenjën që lidhet me dëshirën tuaj të realizuar, duke supozuar ndjenjën që do të ishte juaja, nëse tashmë do të zëtëroni atë që dëshironi, dhe dëshira juaj do të objektivizohet. Besimi është ndjenja. Siç edhe Mateu 9:29 në skriptur tekson: si pas besimit tënd, do me thënë ndjenjës, qoftë ajo në ty. Kështu që ju kur nuk e të rishni atë që dëshironi, por gjithmonë atë që jeni. Ashtu siç është njeriu, ashtu edhe ai she. Mateu, Marku dhe Luka në skriptur theksojnë: ati që ka do t'i jepet, dhe ati që nuk ka do t'i merret. Ajo që e ndjen veten të jesh, je, dhe të jepet ajo që je. Pra, supozoni ndjenjën që do të ishte juaja, po të kishit tashmë dëshirën tuaj, dhe dëshira juaj duhet të realizohet. Zanafila 1:27 thekson: kështu Perëndia e krijoi njeriu sipas shëmbulltyrës së tij, sipas shëmbulltyrës së Perëndisë e krijoi atë. Filipinasit në skriptur theksojnë: le të jetë në ju kjo mendje që ishte edhe në Jezu Krishtin, i cili, duke qenë në trajt në Perëndisë, mendoi se nuk kishte grabitje të jesh i barabartë me Perëndin. Ju jeni ajo që besoni se jeni. Në vend të besoni në Zot ose në Jezus, besoni se jeni Perëndi ose jeni vetë ai Jezus. Gjoni në skriptur thekson: ai që beson në mua, veprat që unë bëj, do t'i bëj dhe ai. Dhe kjo duhet të kthehet si: ai që beson, siç besoj unë në veprat që bëj, do të bëj dhe ai. Jezusi nuk e kishte të çuditshme të bënte veprat e Perëndisë, sepse ai besonte se ishte Zot. Unë dhe ati jemi një, Gjoni 10:30 në skriptur. Kështu që është e natyrshme të bësh punë të ati që beson se je. Pra, jetoni në ndjenjën e të qenit ai që dëshironi të jeni dhe që do të jesh. Kur një njeri beson në vlerën e këshillave që i janë dhënë dhe i zbaton ato, ai vendos brenda vetes realitetin e suksesit. Fund. Autori: Neville Goddard. Përkthyer dhe lexuar nga Lediona Zemaj. Shpresoj dhe uroj që dija e këtij libri të ketë efekte pozitive në ngjarjet e realitetit tënd të manifestuar. Faleminderit që qëndruat përgjatë këtij libri të jashtëzakonshëm të shkruar nga Neville Goddard. Do të isha më se falendërues gjithashtu nëse do të bëni subscribe në këtë kanal për libra të mëtejshëm. Faleminderit.